Punimet për ndërtimin e sheshit ku është vendosur tashmë busti I 5 heronjve të vigut po vijojnë me intensitet pasi kanë mbetur vetëm pak ditë nga dita e inaugurimit me rastin e përvjetorit të 70 të çlirimit të Adheut. Kan punuar të zgjatura, që besojmë se të arrihet ai objektiv, ai detyrë që është marrë. Që brenda 70 vjetorit të çlirimit të Adheut, pra me gjithë të përfundojë çdo gjë këtu. Tash këtu mbetet edhe pak për të bënë. Besoj këto 2 ditë duhet përfundojë çdo gjë. Metë të ashtë shashimi I rrëthantës e shtu dhe nuk ashtë gjavur, pa ashtë rrëth 700 metë katore apo 800 metë katore që të bëjtë. Ashtu hellë dhëvë, tu nivellu dhe ka mësi o sot mas dhe ose në esu në mes të hellëm edhe fare e barit. Punimet janë në fazat përfundimtare dhe mendohet që brenda 2 ditë sheshi të jetë gati. Ndërkohë në mënyrë të vazhdueshme, punimet po inspektohen nga drejtuesit vendor, por gjithashtu nga drejtorët e institucioneve të Shkodrës. Pritet që me datë 29 nëntor, sheshi ku janë vendosur 5 heronjtë e vigut të inaugurohet nga vetë kryeministri Rama.